E kam dhënë për zotin Balla, e kam dhënë fjalën. Hyri për replik zoti Klosi. Nuk ju përmendë juve zoti kryetar. Ky moment i rendititës është më i rregulluari në rregulloren e kuvendit. Ka ardhur një kërkesë për ndryshim të rendititës. Spostim, heqje, si doni ju. E keni sjell sipas rregullores 24 orë përpara. Deri më tani, zoti kryetar, jemi në shkelje të hapur të rregullores se ende nuk kemi dëgjuar argumentin përse duhet ta heqim këtë çështje nga rendititës. Kanë marrë fjalën disa, njëri thot i bie patkojit, tjetri i bie goshtës. Asnjëri prej folësve deri tani nuk ka sqaruar publikun përse kjo çështje duhet iki nga rendititës. Dëgjova batuta, dëgjova tallje, njëri fliste për Lepuj, po hyt ke Lepujt, duhet flisni edhe për Zagarët, sepse Lepuri në pritë e qitë Zagari. Dhe po hyt këtij diskutimi, bujrum se do ju lexojun listën pastaj. Ju lexojun listën. Ti flet për Lepuj, unë do flas për Zagar. Po i hyt kësaj pune. Prandaj ta tregojun. Po, tani. Ju that këtu, madje në letrën që citoi kryetari i kuvendit, keni cituar progres raportin, thoni aty depolitizimi, se emërtesa të politizuara. T'ju them të drejtën, mua më vjen keq që ju talleni me një të persekutuar politik si Besim Drejgjoni. Keni vite me radhë që e gënjeni, sepse të gjithë e dini që Besim Drejgjoni nuk zgjidhet dot në atë institucion se nuk e le ligji se ka mbushur 70 vjeç. Por me qenë se unë jam 81, thot njëri, hajtë se po bëjmë dhe këtë 77. Por nuk bëhet dot, nuk të le ligji. Ju talleni me Adriana Kalam, po ti s'merr vesh ka ligjet, po do ta shpjegoj unë. Po, patjetër. Ky zotëria duhet dali për jashtë, unë e ndërpres fjalën derisa të nxirrni për jashtë zotrin. Faleminderit, nxirre për jashtë atë zoti kryetar. Zoti Bylukbashi replik. Më fali, zoti kryetar. Me që zoti Klosi, zoti kryetar, ka mundësi ta rivesh? Ka mundësi, ka marrë fjalën riveje kohën, lutem. Po flas dot. Një minutë. Se ka Faleminderit. Me që zoti ka një propozim nga kryetari i një grupi parlamentari Partisë Socialiste për një pushim ndërprerje seance. Konsumoj replikën ndërprer. Ka propozim për ndërprerje seance. Pushim 10 minuta. Po pushim molla. Çdo kryetar grupi ka drejt të kërkojë pushimin e seancës dhe jam detyruar t'ia jap. Kush është këtu koncencioni? S'ka koncencion. Kishte kërkuar ndërprerjen e seancës. Siç e ka kërkuar kryetari juaj dhe sa herë ka kërkuar e ka marrë ndërprerjen e seancës. Zoti Bylukbashi tani ti e di më mirë nga të gjithë ne.